Gjatë 8 viteve të fundit, ashtu sikur se gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë shqiptare, edhe sektori i energjisë, ndodhet në një situatë shumë të vështirë në të gjithë përbërësit e tij, energjinë elektrike, gazin natyror, sektorin mineral dhe atë të naftës. Ndonë se energjia është sektor strategjik për vendin, gjatë tyre 8 viteve sektori është tërhequr zvarë në nënshenjën e korrupsionit dhe paaftësisë dhe sot rezulton të jetë në gjendje kolapsi, ku nevoja për reforma të thella dhe investime është domosdoshmëri. Pikërisht ky plan reformash të thella e të domosdoshme do të prezantohet sot nga Zoti Basha. Është një plan reformash konkrete, të prekshme, të arritshme, të studiuara mirë nga profesionistët më të mirë të këtij sektori. Është një plan i cili do të sjellë jo vetëm zhvillimin e sektorit, por edhe qindra e mira vende pune të hapura. Çmimet e energjisë të përballueshme për familjarët dhe konkurruese për biznesin. Investime të shumta, vendase dhe të huaja, si dhe kontribut thelbësor të sektorit në rritjen e ekonomisë shqiptare. Është një plan që do të realizohet dhe do t'ja shndëroj faqen përmbar Shqipërisë. Miqtë e mi, shqiptarët sot paguajnë çmimin më të lartë të energjisë elektrike në vendet e Ballkanit Perëndimor. Pas Malit të Zi dhe Shqipëria renditet e 21-ta në Europë për çmimin e lartë të energjisë, duke lënë pas edhe vendet të tjera të zhvilluara si Franca, Holanda, Suedia, Anglia e të tjera. Në studime të kryera nga institucione ndërkombëtare, si Enterprise Survey 2019, i kryer nga Banka Botërore, 43% e kompanive në Shqipëri e identifikojnë furnizimin me energji elektrike si problemin kryesor. Rreth 59% e tyre deklarojnë se u ndërpritet energjia në mënyrë periodike, e ndërsa afërsisht gjysma e kompanive të pyetura deklaruan se mbajnë e përdorin një gjenerator. Si pas këti studimi, biznesi në Shqipëri humb rreth 2% të produktit të tij vjetor, ose rreth 180 milion euro, kjo për shkak të shkëputjes energjisë elektrike dhe dëmtimit të procesit të prodhimit. Është e qartë tashmë për të gjithë se gjatë këtyre 8 viteve, qeveria nuk ka dashur, pavarësisht detyrimeve ligjore e angazhimeve zyrtare, të implementoj qoftë edhe minimumin e reformave në sektorin e energjisë elektrike. Kjo ka penguar bërjen funksionale të bursës e energjisë e përpasoj mos krijimin e një tregu funksional e të liberalizuar të energjisë. Deri më sot, hapja e tregut të energjisë ka qenë e papërfillshme, për më tepër, mungesa e reformave po pengon komercializimin e kompanisë më të madhe prodhuese në vend, KSHA, duke e penguar atë të kryej investime në burime të tjera të prodhimit të energjisë elektrike. Nga ana tjetër, pavarësisht propagandës qeveritare e dajakut qeveritar mbi qytetarët e bizneset, performanca e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike ose KSHA është tejet problematike për shkak të korrupsionit masiv, investimeve të munguara apo të dështuara si dhe nepotizmit rilindas. Gjithashtu, kompanitë më të mëdha, që janë kompanitë shtetërore në pronësitë qeverisë, KSH, OST dhe OSHE, janë të zhytura në një zinxhir borxhesh të ndërsjellta që vazhdon të rritet, e kjo për po të njëjtat shkaqe korrupsionit, paaftësisë dhe mungesës së vullnetit politik për të zgjidhur ato. Në tregun e energjisë elektrike nuk ka konkurrueshmëri. Çdo investim shtetëror apo privat është i paracaktuar nga qeveria. Kjo është arsyeja që dhe kontratat e PPP-t, edhe pse të qepura e të ujdisura nga mjeshtrat e rilindjes, nuk zbatohen, sepse nuk bien dakord për ndarjen e pjesëve. Klima e biznesit është mbytse, korrupsioni gjithashtu. Qeveria i ka vendosur investitorët edhe gjeneruesit privat, që përbëjnë pjesë të rëndësishme dhe vitale të sistemit në vështirësi të mëdha për shkak të ndryshimit të shpesht të kontratave. Kjo gjë ka krijuar pasiguri dhe dekurajon investimet private në sektor. As pak më e mirë është situata në sektorin e gazit natyror. Në 31 dhjetor 2020, TAP, një prej projekteve energjetike madhore në nivel global, që qeveria e PD-s me sukses e ka sjellë në Shqipëri, njoftoi zyrtarisht fillimin e operacioneve komerciale. Marrëveshja e TAP me shtetin shqiptar ka krijuar të gjitha kushtet që Shqipëria të përfitojë nga TAP që prej ditës së parë të fillimit të operacioneve. Por, për shkak të neglizhencës së qeverisë aktuale,
ende nuk ka asnjë zhvillim konkret për ndërtimin të paktën të tubacionit të lidhjes së tecit vlorë me TAP, e aq më pak për zhvillimin e rrjetit të gazit në vend e në rajon. Nëse tec vlora do të ishte operacional, kostua energjisë elektrike në vend do të ishte sot me ullët. Qeveria aktuale nuk ka ditur po ashtu të përfitoj, as nga konjunktura shumë e favorshme dhe avantajet e pozitës geografike të vendit tonë, për të tërhequr investime në LNG dhe stacione rigazifikimi, ndërkohë që kjo gjë po bëhet aktualisht nga fqinjë tanë, Malizi dhe Kroacia. Sektori mineral vuan gjithashtu nga problematika të theksuara negative, që kushtëzohen nga mungesa e zbatimit të ligjit dhe korupcioni i administratës. Kuadri regulatori këti sektori të rëndësishëm ka pësuar ndryshimet të shpeshta, si për shëmbull në paketën fiskale, me rritje të menjëhershme të taksave, të pamenduara e të pakonsultuara. Këto problematika kanë përkeqësuar ndjeshëm klimën e biznesit, duke sjell ulje të investimeve private, vendase dhe të huaja. Politika e qeverisjes rilindase për këtë sektor ka bllokuar investimet zhvillimore. Rritja këtyre investimeve do të nxiste prodhimin mineral, rritjen e rezervave minerare, punësimin dhe të ardhurat e sektorit, të cilat janë në nivele shumë të ulta. Sektori gjithashtu vuan ekzistencën e informalitetit, sidomos të produkteve që përdoren brenda vendit, të cilat po të merren në konsiderat në raportet zyrtare, do të rrisnin kontributin e këtij sektori me të paktën mbi 20%, të asaj që deklarohet. Sektori naftës është gjithashtu një sektor mjaft i rëndësishëm për ekonominë shqiptare, një pasuri kombëtare e cila veçanërisht këto vite të qeverisjes së majt ka vuajtur dhe vazhdon të vuaj korrupsion të lartë, kontraband, shpërdorim të pasurisë publike, monopolizim de facto të segmenteve të tregut, çmime të larta dhe cilësi të ulët të produktit fundor. Ky sektor në vitet e fundit është duke vuajtur një klim as pak miqësore të biznesit në Shqipëri, një kuadër regulator konfuz dhe një administrat jo profesionale të pa aftë dhe të korruptuar. Gjithashtu, siguria juridike, si një faktor shumë i rëndësishëm për investitorët e huaj, veçanërisht në këtë sektor, është goditur rënd vitet e fundit. Të nderuar miq, ne kemi punuar së bashku me Lulzim Bashën për të formuluar një plan real, konkret dhe të arritshëm të reformave të thella në sektorin e energjisë. Ne jemi besim plot që do të ndryshojmë këtë sektor dhe gjithë Shqipërinë për të mirën tonë të përbashkët. Ftoj Zotin Lulzim Basha të prezantoj programin për energjinë. I dashur prind dhe krye familjarë, kur e ke pyetur veten për herë të fundit pse më vjen kaq e shtrenjtë fatura e dritave? Jam i sigur që kjo pyetje ju mundon çdo muaj. Kjo pyetje mundon shumicën e familjeve shqiptare. Dhe e dini pse? Sepse çmimi i energjisë elektrike në Shqipëri është shumë i lartë. Po pyetjen pse janë në gjendje kaq të keqe rrugët e Shqipërisë, kur e ke bërë për herë të fundit? Pse qytetet tona përmbyten çdo dimër? Pse çareshje bore të paralajmëruara paralizojnë të gjitha akset tona kombëtare? Jam i sigurt që të gjithë e dim përgjigjen. Të gjithë tashmë e din se Shqipëria ka ngecur në vend numro me ramën këto 8 vite, ndaj nuk kemi përparim në asnjë drejtim, as në ekonomi, as në shëndetësi, as në arsim, as në turizëm dhe as në integrim. Shqipëria nuk mund mbetet edhe 4 vite të tjera në vend numro me ramën. Ka ardhur koha të ndryshojmë, sepse ata që e lanë këtë vend në balt, nuk mund të aqojnë atë drejt suksesit. Gjatë 8 viteve të dështimit të ramës, në thanë se çmimi i energjisë nuk mund t'ulet, por ja që është e mundur. Dhe kjo varet vetëm prej nesh. Nëse duam ndryshim, duhet heqim qafë ramën dhe të ulim çmimet. Ndaj kemi punuar prej muajsh mbi një plan pune efikas, që do të çojë në uljen e çmimit të energjisë dhe do të përmirësojë gjendjen ekonomike në Shqipëri. Sot jam i lumtur t'ju prezantoj disa nga pikat kryesore të këtij plani. Ta fillojmë me energjinë. Thelbi është të krijojmë konkurrencë e cila do të sjellë uljen e çmimeve.
Edhe për këtë plan ne i qëndrojmë parimit, nëse nuk e zbatojmë, nuk kërkojmë një mandat tjetër. Ja dhe pikat kryesore të planit ton, Shqipëria fiton energjinë. Ne do të ulim faturën e energjisë elektrike për 70% të familjeve shqiptare, duke ngritur një sistem faturimi me dy fasha dhe duke ulur çmimin e energjisë për ata që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj. Ne do të liberalizojmë tregun e energjisë elektrike, duke u dhënë konsumatorëve mundësinë të zgjedhin vetë se të cili operator do ta blejnë energjinë. Në funksion të kësaj, angazhimi ynë kyç është ngritja e bursës së energjisë. Biznesi do të furnizohet më lirë dhe më mirë, duke rritur kështu konkurrueshmërinë e tij dhe mundësitë për të gjeneruar punësim. Ne do të zhdukim nga qarkullimi gjeneratorët sepse është skandal për ekonominë shqiptare që në vitin 2021, siç e dëgjuam edhe nga vetë dhënat e Bankës Botërore, gati gjysma e bizneseve deklarojnë se përdorin gjeneratorin për furnizim. Investimet në rrjetin e shpërndarjes do të shkojnë atje ku duhet dhe jo të zhduke në xhepat e administratorëve të korruptuar. Kompanitë publike do t'i kthejmë në ekonomikisht qëndrueshme me fokus kryesor mirë administrimin e OSHE-s. Unë angazhohem për bashkimin e tregjeve të energjisë me Kosovën duke kombinuar prodhimin nga tecet në Kosovë për energji elektrike bazë, ndërsa ajo e prodhuar në Shqipëri do të përdoret për të mbuluar kërkesën në kohën e pikut. Do të marrin fund ditët e nëpërkëmbjes dhe pagesave korruptive që i kërkohen investitorëve dhe sipërmarrjes nga kjo administratë. Ne do të ulim çmimin dhe do të rrisim cilësinë e karburantit për qytetarët. Përmes politikave fiskale, ku veçoj heqjen e taksës Rama prej 240 lek për litër karburanti dhe duke hapur tregun e duke zhbërë dhe çmontuar monopolet që ekzistojnë sot. Jo vetëm që do të kurseni para, por dhe Shqipëria do të jetë më e gjelbër, më e shëndetshme dhe më e pastër. Ne do të rrisim sigurinë e furnizimit me energji në vend përmes investimeve në burime energjie të gjelbra dhe të pastra. Shqipëria do të përfitojë nga pozicioni i saj shkëlqyer gjeografik, duke u kthyer në qendër për furnizimin e mbar Ballkanit, por dhe përtej me gaz natyror, i cili është më i pastër, më i pakushtueshëm dhe do të forcojë ekonominë tonë. Ne do të nxisim fuqishëm prodhimin e energjisë nga burimet të gjelbërta dhe të pastra me fokus energjinë hidrike dhe atë të erës. Do të nxisim ndërtimin e kapaciteteve të reja të mëdha si energji të pastër në bazë, ndërsa rezervat hidrike të keshit do t'i përdorim për energjinë e balancimit apo energjinë pikë. Përparësia reformave tona në këtë sektor do të jetë lufta pa kompromis ndaj korrupsionit, evazionit dhe kontrabandës që sot ka kapur sektorin. Ky fenomen sot po rënon pasurinë kombëtare dhe po dëmton rënd konsumatorët. Ne do të zhdukim monopolet dominuese në tregun hidrokarbur, si dhe do të forcojmë luftën ndaj evazionit fiskal e do të mundësojmë dyfishimin e investimeve private në sektorin e naftës, i cili vitet e fundit po vuan rënjen e ndjeshme të këtyre investimeve për kërkim, zbulim dhe prodhimin e naftës. Kontrolli i rrept i cilësisë karburanteve do të jetë një tjetër prioritet absolut dhe angazhim i qeverisë tonë. Cilësia e karburantit për përdorim industrial apo familjar do të arrijë standardin europian brenda 180 ditëve të para të qeverisjes tonë. Ky është angazhimi që marrim për para jush sot. Ne do të lidhim gazsjellsin TAP me tecin e Vlorës, do të gazifikojmë zonat industriale dhe do të aplikojmë projektin e magistralit Jon Adriatik, duke siguruar po kështu një lidhje me magistralin e gazit me Kosovën. Në sektorin mineral, ne angazhohemi për të rritur 150% investimet e huaja direkte dhe të dyfishojmë kontributin e këtij sektori në ekonomi. Kjo do të sjellë punësim direkt dhe indirekt për mijëra shqiptar, në veçanti në zonat malore dhe të varfra. Kjo do të arrihet përmes përmirësimit të ndjeshëm të klimës biznesit në vend, qartësisë së ligjeve dhe rregullave, luftës kundër korrupsionit dhe shmangjes së mbivendosjes së kompetencave të agjensive të ndryshme qeveritare. Ne do ta çlirojmë të sektor nga korrupsioni i administratës
dhe do t'japim fund për dorimit pasurive kombëtare pa taksa dhe në mënyrë të pandershme. Ne jemi gati të shqyrtojmë në bashkëpunim me shoqatat e minatorve çdo përfitim të veçantë për minatorët, për sakrificat që ata bëjnë dhe që shoqëria ua ka borx, përfshirë këtu përfitimet sipas një statusi dinjitos për punë të vështirë, si dhe për të lehtësuar sadopak pleqërinë me pensione po ashtu dinjitoze. Menjëherë pas zgjedhjeve, unë do të përqendroj të gjithë fuqinë e shtetit në dy detyra të tjera kryesore: zgjidhja e problemeve të përmbytjeve të qyteteve tona dhe përfundimi me shpejtësi i riparimit dhe rehabilitimit të gjitha dëmeve të tërmetit. Nuk është as pak për të habitur që Rama nuk bëri asgjë për këto dy çështje jetike. Ndërkohë, akoma pa ardhur në qeverisje, ne kemi marrë angazhimin e institucioneve prestigjioze që kanë punuar krah për krah me NATO-n dhe Bashkimin Evropian për një zgjidhje reale dhe të qëndrueshme të problemit të përmbytjeve në veçanti dhe erozionit dhe ndotjes në tërsi. Të dashur bashkëqytetar, të gjitha këto mund dhe do të arrihen duke larguar Ramën dhe duke i dhënë fund transferimit kolosal të parave tuaja, të parave publike që ai ju a ka çuar dhe vazhdon t'ju a çojë miqve të tij. Ne do të garantojmë që këto para të shkojnë atje ku ju keni nevojë. Të dashur qytetar shqiptar, ndryshimi është i mundur. Ne mund dhe do të arrim atë. Kjo varet e gjitha nga ne. Bashk do të sjellim ndryshimin dhe do të bëjmë vendin ton më të mirë për të jetuar për të gjithë shqiptarët. Ju faleminderit. Zonja dhe zotrinj, Shqipëria sot ka një plan të mirëfillt për energjinë, këtë sektor kaq etik për ekonominë dhe mirëqenien e shqiptarëve. Plani që zoti Basha sapo prezantoi është konkret dhe jep zgjidhje të gjitha problemeve kryesore që vuan sot sektori. Ky plan i prekshëm do të realizohet që nga dita e parë e punës së qeverisë së zotit Basha. Për herë të parë pas 8 vitesh, nuk do të kemi më fjalë dhe premtime boshe, por një plan të detajuar reformash për të ndërmarrë. Plani Zotit Basha për energjinë ndihmon shqiptarët dhe ekonominë e tyre familjare. Mbështet fort biznesin për të qenë konkurues. Hap vende të reja pune duke mundësuar investime vendase dhe të huaja, aq të domosdoshme për ekonominë tonë. Për këtë arsye unë sot dua të riftheksoj me ju disa nga pikat kryesore të planit. Përse i përket sektorit të energjisë elektrike, objektivi ynë do të jetë së pari liberalizimi i sektorit me fokus çmonopolizimin e tij. Çmonopolizimi i sektorit do të ndërmerret sa më parë për t'i dhënë frymëmarrje hapjes së tregut dhe konkurrencës së lirë. Nëpërmjet liberalizimit të tregut të furnizimit me pakicë, të gjithë klientët e lidhur në tension të mesëm do të furnizohen në treg të lirë. Liberalizimi të tregut me shumicë, krijimit dhe funksionimi një burse shqiptare energjie, duke tërhequr operator ekonomik me reputacion dhe eksperiencën këtë fushë, si dhe krijimin dhe funksionimin e tregut të balancimit dhe shërbimeve ndihmëse, përfshirë opsionet për menaxhimin e kërkesës. Komercializimi i KESHSA, energjia e prodhuar nga KESH do të përdoret kryesisht për të mbuluar kërkesat në pikë me kosto tregu, ku çmimi më i lartë do ta lejojë KESH-in të zgjerojë portofolin e burimeve gjeneruese të energjisë. Së dyti, një rregullator i fortë dhe reformë strukturale e kompanive publike në sektorin e energjisë elektrike me qëllim mirë administrimin e tyre, nëpërmjet rritjes së pavarësisë së rregullatorit ERE, fuqizimit i me njerëz profesionistë dhe pavarësisë së plotë të politikave financiare të tij, në përputhje me direktivën e Bashkimit Evropian. Reforma në kompanisë shtetërore të sektorit energjetik do të përqendrohet në luftë kundër korrupsionit nëpërmjet transparencës së plotë menaxhimit të fondeve, si dhe luftë nepotizmit politik nëpërmjet vendosjes së menaxherëve në nivel të lartë profesional, duke vendosur objektive të qarta në administrimin e kompanisë. Në veçanti reformim thelbësor i OSHE-s nëpërmjet implementimit të ndarjes funksionale dhe operative të operatorit të sistemit shpërndarjes nga furnizuesi i shërbimit universal, pavarësisht angazhimeve të qeverisë kundrejt Komisionit Evropian dhe Sekretariatit të Energjisë, një reformë e tillë ende nuk ka përfunduar. Rritjes së investimeve efikase në rrjetin e shpërndarjes. Kjo do të sjellë një përmirësim të ndjeshëm në humbjet teknike dhe jo teknike të shpërndarjes, duke ulur gradualisht peshën që zë kosto e shpërndarjes në tarifën fundore të energjisë elektrike. Përsa i përket sektorit gazit natyror,
Ky sektor do të konsiderohet një sektor strategjik dhe do të mbështeten dhe politika qeveritare zhvillimi. Në këtë kuadër, objektivat tona do të jenë në mbështetje të plotës strategjisë bashkimit evropian për pavarësi energjetike dhe nxitjen e energjive të pastra. Ne do të synojmë gazifikimin e Shqipërisë duke filluar nga gazifikimi i zonave industriale, ndërtimin e të paktën 600 megawatt kapacitet të impianteve TEC që furnizohen me gaz natyror, ndërtimin e projekteve prioritare si ai magistrali Jona Adriatik dhe magistrali Shqipëri-Kosovë, ndërtimin e një stacioni rigazifikues gazit të lëngshëm LNG me synimin për ta kthyer Shqipërinë në një hap të rëndësishëm të LNG-s dhe port hyrëse në Evropë, tërheqjen e investitorëve të huaj në realizimin dhe përfundimin e këtyre prioriteteve. Në sektorin mineral, objektivat strategjik të qeverisjes do të mundsojnë ndërhyrje drastike për përmirësimin e klimës biznesit në këtë sektor dhe rritje me një vlerë 150% të investimeve të huaja direkte. Nëpërmjet ofrimit me garë të objekteve minerare, sipas konceptit të planifikimit të territorit, duke shmangur klientelizmin, monopolin, rritur transparencën dhe ofruar informacionin e plot gjeologjik, ofrimit të zonave të hapura sipas parimit i pari në kohë, i pari në të drejta, për veprimtarinë e kërkim zbulimit, duke shmangur subjektivizmin dhe nxitur pjesëmarrjen për rivlerësim të burimeve ekzistuese. Dyfishim të kontributit në prodhimin e brendshëm bruto të sektorit minerar duke orientuar biznesin drejt shfrytëzimit të burimeve minerale, për rritje të prodhimit të mineraleve tradicionale dhe diversifikim të produkteve minerare, bazuar në produktet e reja, në nikel, krom, bakër, bitum e rër bituminoze. Promovimi dhe zgjerimi i gamës së mineraleve që mund të futen në qarkullim ekonomik si titan magnetit vanadmajtës, mineraleve të rrallë, platini, plumb zinku dhe mineraleve të tjera. Në sektorin e naftës, siguria juridike, faktor shumë i rëndësishëm për investitorët e huaj, veçanërisht në sektorin e naftës, kërkon domosdoshmërisht një koherencë mes ligjeve dhe institucioneve që kjo industri administrohet. Legjislacioni ekzistues shqiptar ka një ambullim këtë drejtim. Ligji i sektorit naftës dhe ligji fiskal, si dhe aktet e tyre në ligjore, kanë shumë bivendosje dhe kundërshti midis njëri tjetrit. Kjo ambulli do të qartësohet në kuadrin ligjor, në ligjor dhe procedurat administrative të institucioneve të ndryshme. Reforma do të përqendrohet. Siguri juridike dhe një sistem fiskal mikpritës për investitor të huaj, një administrat profesionale dhe përgjeshme për zhvillimin normal afatgjat të aktivitetit të kërkim prodhimit të hidrokarburëve ndaj ndryshimeve ligjore që ndikojnë në këtë aktivitet. Përmirësimi i imazhit të Shqipërisë si një vend mikpritës për investitorët në sektorin e kërkim prodhimit të hidrokarburëve dhe mbështetje për investitorët që kërkojnë të investojnë në aktivitetin e kërkim prodhimit të hidrokarburëve. Reformimi i kuadrit ligjor që mbulon aktivitetin e kërkim prodhimit të hidrokarburëve, duke synuar eliminimin e kostove shtesë të panevojshme, për shpejtimin e procedurave gjatë zhvillimit të aktivitetit dhe mbështetje me masa lehtësuese në kohë krizash. Gjithashtu, reformim i organizimit institucional dhe regulator që monitoron aktivitetin e kërkim prodhim hidrokarburëve. Për caktimin e një politike të qartë dhe të saktë për furnizimin e tregut vendas me naftë bruto të prodhuar në vend. Të dashur miq, pas 8 viteve të qeverisë së Ramës, të gjithë janë të bindur që dështimi i tij është përfundimtar. Ai duhet dhe do të largohet. Por edhe pse ky është hap i duhur, ne kemi nevojë për një leadership të vërtetë, për reforma të vërteta dhe angazhime konkrete. Dhe vetmja rrugë për të shëruar dhe shëndoshur sektorin e energjisë, apo ekonominë, shëndetësinë dhe arsimin, si të gjithë sektorët e tjerë jetik të vendit, janë planet e detajuara sot e ditët më parë nga Luzim Basha. Unë jam besim plot që së bashku dhe me Luzim Bashën ne do t'ja dalim. Faleminderit.